Avokati i njohur Arben Langozi flet pas përgjimeve të dala në bisedat në platformën Sky të gjyqtares Pejtime Fetau e lidhur me bandën e Suel Çelës në Elbasan. Sipas këtyre përgjimeve, kjo e fundit ka kërkuar nga antarët të grupit kriminal që të zhduknin avokatin. Langozi thotë se është njohur pak kohë më parë me këto përgjime të kësa shton se nuk ka pasur kërcënime, por se pak javë më parë ka pasur dyshime se një person i ka ndjekur djalin në shkollë. Unë rash në djeni të këti fakti përmes vendimit që ishte marrë për gazetarin dhe aty pash dhe përgjimet që kishin të bënim me mua. Gjyqtarja kishte komunikuar me personazhe të ndryshëm të botës së krimit, ku kërkonte të hakmerrej sepse si pasaj, unë kisha dhënë informacione, një emisioni për t'i sjellë probleme asaj dhe pezullimi i saj nga detyra kishte ardhur prej tyre. Në atë kohë nuk është se kam pasur problematika, por pak kohë më parë kam pasur disa dyshime që kanë të bëjnë me fëmijën tim që sipas personit që e shoqëron në shkollë, një person e ndiqte, e kam denoncuar dhe jemi në kuadër verifikimesh. Jam njoftuar nga Zoti Dumani dhe jam vënë në dieni të këtij fakti për përgjime në fjalë. Na kanë thënë që mund të publikohen këto përgjime, por nuk duhet të shqetësoheni se drejtësia ka bërë tashmë punën e saj, u shpreh Langozi. Kujtojmë se nga përgjimet e SPAK, gjyqtarja Pejtime Fetau kishte urdhëruar eliminimin e gazetarit Sajmir Kodra, krimi do kryej nga antarët bandës së Suel Çelës. Sipas dosjes në shënjestër të gjyqtares Pejtime Fetau për të hakmarr, ishte edhe avokati i njohur Arben Langozi, të cilin gjyqtarja e shihte si personin kyç që i jepte informacion gazetarit Sajmir Kodra për aferat e saj.